Rikthehemi këtu bashkë në studio e me kapelin që e kam vendosur, tash nuk mundemi me ditë se do të flasim diçka për babadimin. Si vjet, brapo babadimin, është një aktivitet që tash e sa vite organizohet pikërisht gjatë këtyre javëve, gjatë javëve fundit të vitit. Me mua është Jusufi në studio si gjithmonë, babadimri i vitit, kështu që i gëzon të gjithë, e ku do të diskutojmë sa e përket. Si vjet, përshëndetemi më gjatë. Mirë më gjatë, shprande, falemirat shumë më pari për ftesën që ma ke bo. Falemirat për kapelin, jave, se knaci, po përqenë shumë edhe zdi a e heki. Knaci me qenë musafirët e te, si gjdo vjetë, do më thonë që na më bështet një medialisht, ju jemi falemirat shumë. Të lutëm, një aktivitet që i gëzën gjithë. Si gjithmonë, sidomos ata që kanë nevojë, po dallim, po mduket krejt krejt gëzon, sepse për nime është një aktivitet që çdo vjet veç po rritet. Domthonë këtë vit që shënuam edicionin e 6 në radhë që jena të mbush, edhe kjo është bu si tradicionale tash në vendin tonë, ku vrapo babadimi është synimin kryesor dhe qëllimin kryesor ka të bëjmë mirë në familje ku janë me kushte të rënda ekonomike. Edhe mos harojmë që këtë maraton e kemi nisë me 60 familje, po këtë vit jena shku në 700 familje. Po, kjo është informacioni, kjo është highlighti që do diskutojmë sot, kështu që po përsej një gjë e mirë që pëndini mirë ju personalisht, po dhe si aktivitet përgjithësi që kanë arritur kaq shumë familje të dilet në ndim. Po, të e po që na jemi qëtash edhe një kohë të pandemisë, vitin që lam pas nuk mujtë me majtë aktivitetin, po si do që tjetë undimun 350 familje, ndërsa me dalim me vitin e kalum, këtë vit unë bajtë maratona edhe më rëndikon pjesë rrëth nimi persona, ku për një me ishte një atmosferë shumë e këndshme edhe me kontributit që në ka bo bizneset edhe personat fizikë. Në më thonë, ne po arim të indimojmë 700 familje, ku dje veç ka fillu shpërndarja e pakove ushqimore në gjithë teritorin e Kosovës, ku këtë shpërndarje është bo kryqi kush që jemi shumë falënderues. Po besoj që ka shumë familje në nevojë. Jashtëzakonisht shumë, sidomos atyre festave të fund vitit që janë disa festa që realisht duhet të dilet në ndihmë, duhet të bëhet më shumë për ta. Kjo që kjo është një aktivitet i cili tash sa vite tradicional. Po, është bo tradicional. Edhe sa kom hulumtu, sa kom lëbune për këtë lloj aktiviteti që bëhet shumë vende të botës, një për ty në qemi edhe na, është do në tonë gjithmonë përbamirësi bonë, ndërsa ne hymë e potencoj në gjithë emision që ne hymë më shumë se 6 shtetet botës me një aktivitet të tilë, ku që kam bo një muni mirë, para disa dite, posh ishtë bo lajmë në mediat japoneze. A drejt në Japoni kemi mëri? Dere në Japoni kemi mëri, ta ne qitë dhe në Amerikë, Voice of America, edhe shumë për tale ndryshme, do në tonë kjo botë gjithë vjetë botë virale. Andaj, për njëme, jemi shumë të knaqën, sepse po atë ditë në vrapim, ishte edhe kryetari i Prishtinës, zotri përparimi, që i urojmë sukses dhe postin e ri, ishte generali i Këforit, që vrapo babadimër të premtën, do më thëmë, me 10 vjetor, unë bajtë edhe në kampin e tyre, mrenda, edhe dhurun donacion për vrapo babadimër. Ndërsa dhe në ndërëj, më sarojmë, që shme thonë, mbëlqirëm, për fund ishte dhe presidentja me vajzat e veta. Zonja Vjosa Osmani, na përgëzoj për aktivitetin, edhe, do më thonë, kemi premtime nga gjithë që këtë aktivitet halo ma shumë detarisi. Përmende maratonën, ndalim pak të disa detajit e tjera, temperaturat janë të ftofta, po kjo e bërnë dhe më interesant. Realisht këtë periud pohore, kështu që shkoj gjithë qka mirë, rritë sociale mujta me i pa disa fotografik, kështu që ishtë marë se rësishë shumë se vjetë. Ishte një atmosferë shumë e këndshme, këtë vit ne kina bo më shumë donacion në shkolla, edhe në shkolla filore, do më dhonë ka pas pjesmarë edhe më shumë të fëmijëve. Pasi që edina, jena një kohë jo të lakmushme, jo të mirë për shkak të pandemisë, ne i dhërum donacion edhe shëshive ndryshme si Down Syndrom Kosovës, persona me aftësit kufizume, disa shkollave filore, edhe ishte një mas këgja e madhe që mërën pjesë.
Po që ka mësum nga ky edicion që vitin që do të vije, do të thotë do të jetë e mbyllur këtë me hekra anësh që brenda aktivitetit do të jenë vetëm ata babadimna që janë të veshur, ndërsa ata që janë rroba civile nuk do t'i lejojmë, po shikuesit domethënë kanë me kohë vetëm anësh, po si do që të jetë për nime ka pas program, ishin disa programe të baletit, korit, valle, domethënë ishte një atmosferë shumë e këndshme, edhe fëmijët u knaqën, prind ka pas prind me fëmijë me karroca që kanë vrapu, domethënë një atmosferë shumë shumë e bukur që i japë çdo fundit Prishtinës. Domethënë në përgjithësi dhjetori në mbar botën do të thotë fillojnë vrapime të ndryshme në vende të ndryshme të botës së papandimit. Patjetër, si aktivitet për juve personalisht gjithmonë është një qëllim që çdo hap dhe çdo vit e më shumë tritet numri i familjeve që kanë nevojë të ndalen ndihmë, kështu që me atë gjithë donatorët e me këtyre ka shpresa që edhe vitin ardhëm psiodhët dyfishohet numri i familjeve nevojë. Shpresojmë, jo shpresojmë, po mos të japi premtim 100%, po besoj që vitin tjetër do të bën 1000 familje ose më tepër, për arsye që kjo kauz është tu rrit shumë a shumë edhe tash hala nuk është publiku video është tu bo montaj, e kemi pasë një kompani profesionale që e ka gjiru gjithë aktivitetin, andaj ne kemi kontakt edhe me një kompani në Amerikë, ku ata na kanë premtu që i kanë gjetur tri kompani tjera të ta mbështesin këtë kauz vrapo babadimër, edhe për njëme është diçka që për rritët vit në vit, unë nuk arëj edicionin e parë që kom nejtë një muje gjysë me tesha të skijimit, së kom pasë për kraje, do më thonë, i kom pasë dhe bizneset vogla, po me atë mendjen, a për bëj, hajtë se për bëj edhe heci, do më thonë, na jemi një popull shumë human, që di me bo mira dhe di me bo organizimet mira, po pak e kena ndështa një të keqe që jemi pak kompleksum, të e po një tjetërin edhe u rritëm si kampanjë. Dhe më thonë, për 100 babadimra, shkup gati në 2000 babadimra, edhe vetë fakti që pëndimon 700 familje e shojmë se qëfar interesimi është i kësaj kauze. Dhe tëtë është një kauze që i jep atmosferë Prishtinës dhe i jep shije Kosovës. Tek pako të shimore që janë shpërnda, mund të flasim pak se qëfar kanë përmbajt këto pako që ju kanë dalë në ndim, produkte për besa elementare bazike? Përveç produkteve elementare bazike, që kanë qenë si orizi, vaj, sheqeri, këto gjonat, jënë edhe ushqimet festive, dhe më tonë ushqimet për festat e fundëvitit, si qipsa, këto që janë ma festive për një trejes. Që mbushën tavolinat. Po, përveç asaj ka dhe dhurata mrena pakës, që dhe qoftë besoj që gjithë familje ka nga një fëmijë ose diçka e tjilë. Me shpesh që kjo kauz e ka një qëllim, sa do pak një busqeshje t'ja jepim atyre familjeve që ja oqojmë pako të ushqimore. Nga njërë më rëndësishme është busqeshje, asë e shdo gjë? Është shumë rëndësishme, sepse une ku kom shku në për familje, isha para dë dite, një mik nga Franca, tha Jusuf, tha që mi dha do pare, tha dimoj, tha këndu shte, për një me isha në vend, që të jo, ma ljarë se Prishtinë janë vranjet, trupi vëndë të qetët në kushtet një rushë. Është ka familje që jetojnë në kushte shumë ekstreme, pavarësisht asaj ne i qumë pako ushqimore edhe nëse smuj me bodi qka bilet jasë gjasin dorë njën i tjetërit edhe t'i ndonim në ndim, me ato mundësi që i kemi. Na jena një popull shumë umane edhe di me bo shumë umane. Këta e kemi tërguar të sarumë, të falendroj shumë që isha dhe sot sutin e saharuam diqka me përmend. Po, gjithsesi, duat i falenderoj gjithë përkraste kampanjës Vrapo Babadimër, gjithë babadimrat që kanë marë pjesë, Ministrinë e Kulturës, Komunën e Prishtinës, edhe gjitha ato biznesit që e kanë përkra këtë kauzë dhe që na kanë bërë të mëndshëm me orit neve. Dhe më tonë, mos t'i mesëm bërsh, s'kom kujna që kam i metë bërsh tjetër fanë njërë, shpesojmë që vitin tjetër, në edicionin 7 të rritin e halama shumë.
Mbështetjen tonë keni. Mesazhi jam gjithmonë është dashni më shumë, më pak kurrejtje për njëri tjetrin, edhe vaksinohu. Okej, okay. Edhe këtë urimi i bashkangjiti me ne. Faleminderit shumë. Faleminderit se ju e gjetësi. Është kjo biseda në studio, tani do ndalim tek diçka tjetër nga informacionet dhe lajmet e fundit që kanë dalë për Sali Berishën. Ne kemi dalur në shesh dhe kemi pyetur disa fjalë për Sali Berishën, përveç qytetarëve që kanë komentuar figurën e tij, kanë komentuar edhe këto informacionet dhe lajmet e fundit që po çarkullojnë. Kështu që ndjekim bashkë qytetarët dhe mendimet e tyre dhe kthehemi prapë në hashtag Gjesi.